Ju përshëndes shikues e ekranit të Premium Channel, do t'jemi së bashku me ofertën e ditës në dritaren ton të komunikimit ku ju njiheni me resortet më në zëtë momentit dhe ne ju ofrojmë alternativat më të mira se ku mund të kaloni pushimet tuaja. Sot do të zhvendosemi së bashku drejt Sharm el Sheik për të vizituar një resort me 5 yje. Sunrise Diamond Resort merr gjithë vëmendjen në ofertën e ditës sot, jo vetëm për pamjet fantastike që ofron, por edhe me çmimin promocional me cilin vjen nga partneri ynë Vastur. Nga çmimi fillestar prej 699 euro sot mund ta përfitoni vetëm për 555 euro për person me nisje në datën 6 korrik. Rezervimet mund të kryhen brenda datës 4, 5 dhe 6 qershor dhe sigurisht mund të kontaktoni në numrin e telefonit 069 70 13 13 1 ose në çdo agjenci të Vast Member. Tek Sunrise Diamond Resort do të gjeni struktura akomoduese të kategorive të ndryshme për të pasur të gjithë komoditetin që ju dhe fëmijët tuaj dëshirojnë. Një miksim i arkitekturës moderne me atë tradicionale, me ngjyra mjaft të ëmbla të cilat sillin shijen e verës përgjatë gjithë ditëve tuaja dhe qëndrimit tuaj aty. Mund të provoni gjithashtu një eksperiencë fantastike të kulinarisë me të gjitha restorantet që ky resort vën në dispozicionin tuaj, ku njëri prej tyre është i dedikuar tërësisht menusë italiane për të përjetuar kështu shijen internacionale pa dalë jashtë mureve të resortit. Dhe jo vetëm kaq, mund të shijoni të gjithë argëtimin që nuk e kishit menduar se mund të shijoni ndonjëherë përgjatë pushimeve tuaja. Kjo mund të ndodhë fal të gjithë eksperimenteve të ndryshme që ky resort provon. Kur them eksperimente, kam fjalën për të gjitha gjërat që vënë në dispozicion vetëm për ju dhe fëmijët tuaj. Aktivitete të ndryshme me lojrat e ujit, në pishinat në dispozicion të madhësive të ndryshme me plot 8 rëshice për ju dhe të vegjlit tuaj, por jo vetëm, për ju të rriturit ka lojra të pafundme të ujit, brenda dhe jashtë resortit, në zonën e pishinës apo në zhytjet në det për të përjetuar më nga afër të gjitha pasuritë natyrore që deti i kuq ka dhe për të përjetuar kështu një eksperiencë fantastike të cilën do ta mbani dhe do ta tregoni gjatë. Sigurisht sa i takon zonës së relaksit, i përket asaj të spas, një nga zonat më të frekuentuara, kjo sepse ka një menu të personalizuar për secilin prej jush, për trajtime estetike, trajtime të trupit, por edhe të mendjes. Sepse ky resort është një oazë qetësie dhe në funksion ka që t'ju largojë nga gjithë stresi me cilin mund të jeni ngarkuar për gjatë gjithë vitit të gjatë dhe të lodhshëm në punë. Sigurisht mbrëmjet janë me muzik live, në këtë resort është çdo mbrëmje një natë ndryshe, jo vetëm duke shijuar ushqim dhe pije pa limit për gjatë gjithë ditës dhe mbrëmjes, por gjithashtu edhe për të relaksuar deri në çdo qelizë. Besoj se ju thash mjaftueshëm, por ndoshta jo shumë. Ju ftoj të ndiqni insertin në vim për të marrë gjithë informacionin e nevojshëm dhe do të rikthehemi sërish bashkë në studio. Me kopshte të bukura dhe një plazh privat, Sunrise Diamond Beach Resort ju ofron të gjitha elementet e nevojshme për një paketë pushimesh të paharrueshme. Afërsia e tij me qendrën simpatike të Sharm el Sheik është një përfitim shtesë goxha i vlefshëm. Shpërtheni në aventura me familjen tuaj në aquaparkun spektakolar të resortit, ose e thjesht, relaksohuni ndërsa shikoni se si dielli perëndon mbi qetësinë e detit të kuq. I vendosur në kodrën Om El Seid, ky resort ka plazhin e tij privat, ndërsa përfshin 4 restorante dhe 3 pishina. Në Sunrise Diamond Beach Resort, rehatia juaj dhe paqja e mendjes janë përparësia kryesore. Resorti ka një vendodhje tepër favorizuese, pasi i ndodhet vetëm 20 minuta larg aeroportit ndërkombëtar të Sharm el Sheik. I konceptuar në shtëpi tradicionale të bardha, ky kompleks i ka të gjitha. Dhoma të bollshme në dizajn bashkohor, restorante dhe bare të ndryshme, ambiente rekreative si fush volejbolli dhe pishina të hapura, si edhe një sër shërbimesh të veçanta duke përfshirë këtu kujdestarinë e fëmijëve dhe shërbimin e limuzinës. Hoteli është gjithë përfshirës dhe i hapur gjatë gjithë vitit.
Ai vë në dispozicionin tuaj 438 dhoma, ku midis tyre janë edhe dhomat familjare, dhomat luksoze, dhomat e biznesit, dhomat hipoallergjike, madje edhe dhomat me krevate specifike mbi 2 metra për njerëzit e gjatë. Të gjitha dhomat në Sunrise Diamond Beach Resort janë me TV satelitor, një minibar dhe tualet privat. Çdo dhomë ka balkon me pamje nga deti i kuq ose nga zona e pishinës. Stafi, i cili komunikon në shumë gjuhë huaja, është në dispozicionin tuaj 24 orë në ditë. Muzika live, shfaqje me animator dhe jeta e natës me DJ janë vetëm disa nga aktivitetet argëtuese të mbrëmjes. Mysafirët mund të shijojnë një larmi ambientesh ngrënjeje, duke përfshirë restorantin oriental të vendosur në plazh, restorantin italian apo edhe restorantin elegant indian. Ekzistojnë gjithashtu 12 bare që ofrojnë një zgjedhje të pikave relaksuese, ku mund të shijoni një pije freskuese. Resorti ofron një qendër spa dhe fitnessi dhe një qendër ndërkombëtare zhytjeje, ku mund të eksploroni shkëmbind në New York dhe peshqit egzotik të detit të kuq. Nuk mungojnë as varietetet e gjëra të trajtimeve si manikyr, pedikyr, trajtimet e fytyrës apo edhe stilimi i flokëve. Sigurisht, pa harruar edhe saunën, jacuzzin, banjot turke dhe masazhet. Gjithçka ju duhet për një rigjenerim të plot të mendjes dhe trupit tuaj. Ditë relaksuese ju presin në ndjellin egjiptian dhe sporteve ujore emocionuese. Sunrise Diamond Beach Resort në Sharm el Sheik. Zgjedhja e duhur, fal Vast Tour Operator. Jemi rikthyer sërish në studio pasi keni ndjekur insertin dhe keni marrë të gjithë informacionin e nevojshëm sa i takon Sunrise Diamond Resort, një vend fantastik ku mund të kaloni pushimet tuaja dhe gjithashtu për të vegjëlit tuaj, për të cilët kujdeset Sunrise Kids, një vend i posaçëm vetëm për ta, për fëmijët nga 3 deri në 12 vjeç me një staf të kualifikuar i cili do t'i bëjë pushimet e tyre edhe më të ëmbla dhe sigurisht që nuk do duan të rikthehen sërish me ju mbrapsht në shtëpi pastaj. Gjithçka më mbetet të bëj tani është rikujtoj edhe një herë ofertën me të cilën e përfitoni këtë resort. Nga çmimi fillestar për 699 euro për person, sot mund ta përfitoni vetëm për 555 euro me nisje në datën 6 korrik. Nxitoni dhe telefononi në numrin e telefonit 069 70 13 13 1 ose kontaktoni në çdo agjenci VAS member. Kjo ofertë është e vlefshme vetëm për 3 ditë. Ndaj, bëjeni tuajin shumë shpejt. Ne sot ndahemi kështu bashkë, do të shihemi në episodin e radhës me të tjera oferta. Mirupafshim.